Gjatë këti mujtë të manushëm të Ramazanit, u edukum me frymën e modestis, sepse muslimani është modest në jetën e ti, se muslimani nuk është arrogant në jetën e ti, se muslimani është njeri i sjellshëm në komunikimin e ti social, se muslimani është njeri që din të komunikojë të sillet me gjithësinë, me njerëzit, me kafshët, me bimët, me çdo gjë përreth ti, se muslimani është njeri i vlerave, e prej vlerave të besimit ton është edhe respektin ndaj tjetrit, edhe respektin ndaj këtyre kombanave që binë për një fe tjetër që nuk është feja e jonë, mirë po që i respektojmë dhe po ndaloj pak për pak çaste predikimin në respekt të vëllezërve tanë të krishterë dhe kombanave të tyre. Të dashurit e mi, më lejoni që në fund dhe në përfundim të kësaj hutbeje dhe këtij mesazhi, t'ju uroj me zemër dhe t'ju ftoj drejt origjinës së Kur'anit, e t'ju ftoj ta keni Kur'anin në zemrat tuaja, se ne nuk mund të kemi të ardhmë si popull e si shoqëri shqiptare pa besimin në Zotin një, e pa dorëzimin para durve të tij, e pa dorëzimin para mrekullive të Kur'anit që vazhdojnë të befasojnë botën dhe shkencëtarët në veçanti me mirësi dhe pa numërta. O vëllezër, mos e shkojmë pas thirrjeve të shejtanit. Mos e shkojmë pas thirrjeve shterp të atyre të cilët nuk kanë Zot as nuk kanë fe, e tërheqin ditë pas dite këtë vend dhe këtë shoqëni drejt sekteve të reja diabolike, e drejt mentaliteteve të reja diabolike, sepse feja jonë është Islami, se feja e baballarëve tonë është Islami, se feja e gjyshërve tanë është Islami, e se ne këtë Islam e kemi pranuar në paqe e në harmoni. Nuk na ka dhunu kush për Islamin tonë, nuk na ka marrë kush për dorë me Islamin tonë.